Punët përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit në Klan Kosova. Kryeministri në detyrë Albin Kurti bashkë me menaxhmentin e Trepsës dhe me pjesën tjetër të ekipës të cilët ju i përmendët në hyrje të këtij edicioni Flash të lajmeve, nuk ndodhen në Trepsë në fakt, por janë këtu në një restorant që ndryshe njihet si parku industrial këtu në Mitrovicë, e njohur si restorant Verona, ku para pak minutave kanë hyrë brenda së bashku me menaxhmentin e Trepsës për të diskutuar në përgjithësi për të dashët dhe hallet që ka ky menaxhment. Në ndërkohë, një ditë pas kërcënimeve që janë bërë kryeministrit në detyrë Albin Kurti nga ashtu quajtura garda vullnetare shqiptare, këtu vrejmë një numër të shtuar të autoriteteve të sigurisë, të cilët janë duke shoqëruar kryeministrin në detyrë Albin Kurti në këtë vizitë. Pos policëve të cilët mund të ishin atje, ka edhe sigurimi, domethënë mbrojtje ja afërt e kryeministrit. Në pjesën tjetër të hyrjes, Xhelus Kamermani lejtrimin të fokusohet në hyrje të kësaj pjese. Momente më parë kanë qëndruar edhe një njësit special, të cilët tashmë veç janë larguar. Të më thonë, hyrja e këti vendi këtu, të këti parku industrial, është e blokuar nga ona autoriteteve, të cilët nuk lejojnë që të hyjë dikush i panjohur, pa autorizem, dhe për të treguar, sigurisht duhet që fillimisht të tregojnë arsye pse duhet të jenë në këtë vend ku është duke qëndruar për vizitë kryeministri Albin Kurti. Të rikujtojmë që një ditë më parë kryeministri Albin Kurti deklaroi që ka marrë një kërcënim dhe që ky kërcënim sipas kryeministrit në detyrë nuk është kërcënim direkt ndaj tij, por është ndaj gjykatës kushtetuese në veçanti ndaj kryetares së gjykatës Arta Rama Ajdizit dhe gjyqtarit i cili është duke marrur me çështjen që ka të bëjë me dekretin e presidentit Hashim Thaçi e që ai dekret i 24-të me radhë mandatoi Abdullah Hotin për kryeministër për ta bërë qeverinë e re, por që kjo çështje tashmë është në gjykatën kushtetuese deri me datën 29 maj kur edhe pritet që ky institucion më i lartë juridik në vend të dalë me një verdikt. Se çka ka biseduar kryeministri në detyrë Albin Kurti me menaxhmentin e Trepçës, ai premtoi në fakt që në fillim të pamjeve që u lejuar mediat i marrin për brenda këtij restoranti, premtoi që pas pak do të dalë dhe do të flasë para medjave. Sigurisht pyetjet të pashmangshme do të jenë ato që kanë të bëjnë me kërcënimet që kanë ardhur në adresë të kryeministrit në detyrë. Vullnet. Arbresha, të falenderoj për gjitha informacionet.